Punonjësit e ARSH-së çmontuan këtë të mërkurë urën e dëmtuar në aksin Librazhd-Prrenjas në afërsi të Dragostunjës, duke e konsideruar të rrezikshme për qarkullimin e automjeteve. Dëmtimi i saj, shkaktuar nga rrëshqitja e tokës dhe fundosja e stresave mbajtëse, e bëri të pamundur çdo përpjekje riparimi. Qarkullimi në zonë është prekur që nga e diela, duke shkaktuar devijime trafiku dhe izolim të përkohshëm për disa komunitete, kryesisht në juglindje të vendit. Për të zbutur situatën, autoritetet kanë vendosur ndërtimin e një rruge alternative mbi trasenë e hekurudhës Elbasan Pogradec, 1.3 kilometra gjatë, që do të lejojë qarkullimin e automjeteve të lehta. Ende nuk është caktuar një afat për përfundimin e punimeve. Probleme janë hasur edhe në trafikun e kamioneve në pikën kufitare të Qafthanit, të cilët kanë mbetur të bllokuara për disa ditë. Burimet pranë pikës kufitare njoftojnë se Drejtoria e Përgjithshme e Doganave ka komunikuar me autoritetet e Maqedonisë së Veriut, të cilat do të lejojnë kthimin e kamioneve në Qafthan. Ata do të pajisen me dokumente për të kaluar në pikën kufitare të Bllatës e më pas të përdorin rrugën e Arbrit për të vazhduar udhëtimin drejt destinacionit. Autoritetet e ARSH-së dhe të doganave theksojnë se të gjitha masat janë marrë për të garantuar sigurinë dhe lëvizjen e mjeteve, duke angazhuar që devijimet dhe rruga alternative të jenë të sigurta dhe funksionale sa më shpejt të jetë e mundur.